E premta e 21 qershorit çoi drejtkutive të votimit pedagogët dhe studentët e universiteteve publike për të zgjedhur drejtuesit e rinj për 4 vitet e ardhshme. Në Shkodër 200 pedagog dhe 4500 student do ta thonë fjalën e tyre përmes votës në garën që ka 3 kandidat, profesor doktor Ajmund Akçira, Tonin Gjuraj dhe Nertila Ljarja Haxhi. Dërsa dy kandidatet, ashtu si në fushatë dhe ditën e zgjedhjeve, kanë vendosur të shmangin mediat dhe çdo komunikim publik, I vetmi që ka reaguar ishte profesor Gjuraj, kandidati për rektor, holli akuza për parregullësit procesit zgjellor. Cënimi integritetit të garës dhe dhunimi I barazisë së votës më bën mund të mendoj që ky proces, më thanë, ka cenet e veta, megjithatë, siç e kam theksuar, unë jam absolutisht optimist që pedagogë dhe studentë të këtij universiteti do t'i bajnë thirrën në gjergjes së tyre akademike dhe qytetare dhe besoj me vot do realizojnë një fazë tjetër të këtij institucioni atë që I kam quajtur transformimi I universitetit Luiz Gurakuqi. Ky komision institucional I zgjedhjeve nuk më lejon mu të kem vëzhgus nga jashtë institucionit që vjen nga bota akademike. Kanë refuzuar çdo kërkesë timen në mënyrë permanente. Po ashtu dhe kjo është edhe absurde, është edhe ironike për hir të vërtetës. Mbram në 11 gjys jam njoftu pastaj për listën e vëzhguesve. Dhe tjetër gjë që ka ndodhur që është absolutisht e papranueshme dhe që cenon barazinë e garës është në fakultetin e drejtësisë mu nuk më është miratuar vëzhguesi që vjen nga rrallët e studentëve. Me justifikimin që duhet të jetë nga njësia kryesore ku rregullori është shumë I qartë. Në këtë godinë ku ne jemi, godina Fakultetit Shkencave Natyrore, tu në katin e dytë, brenda në sallën ku është vendosur komisioni I zgjedhjeve të fakultetit, qëndrojnë studentët dhe presin për të votuar. Kjo është absurde. Nuk ndodh kjo në godinat të tjera, por ndodh tek Fakulteti I Shkencave të Natyrës. Diku midis orës 4 dhe 7 pas dite janë orë decisive sepse sinjale nga më të ndryshmet ka që mund të cenohet një fletë votimi. Gjuraj shton më tej se në disa fakultete ka ndodhur edhe precedent të ulët, ku I është hequr posteri fushatës. Në këtë godinë të Shkencave të Natyrës, ku konstatoj dhe parregullësi dhe shkelje që I përmenda më sipër, posteri im nuk ekziston. Po të shkoni në godinat e tjera, ai është absolutisht I pranishëm. Unë kaq mund të them, megjithatë nuk besoj që është një poster që do përcaktoj fatin e zgjedhjeve të këtij institucion. Për te këtyre parregullësive, Gjuraj shprehet optimist dhe beson deri në fund tek vota lirë e pedagogëve dhe studentëve. Megjithatë, I lë rrugën hapur kontestimit të rezultatit dhe ndjekjes së hapave ligjor pas leximit të votës. Unë nuk do doja që një proces I tillë ta ankimoj, sepse është absurde që një garë akademike të marrë si tush për masat apo të karakterizohet nga dukuri, nga fenomene që ndonjëherë karakterizohen garat politike. Do ishte absurde kjo. Prandaj bëj thirrje të gjithë studentëve dhe pedagogëve që të refuzojnë çdo lloj presioni, çdo lloj ndikimi që kanë nga anëtar të kizit apo nga ish drejtues të këtij institucioni. Për drejtuesit e rinj të 12 universiteteve publike janë 6500 pedagog dhe 88000 student me të drejtë vote. Në pjesën më të madhe të tyre, universitetet I kanë zhvilluar zgjedhjet pa garë mes kandidatëve për rektor.